Rikthehemi sërish së bashku të dashur miq dhe jemi në momentin e kinemas. Sot do të flasim për një nga ato seriale që është bërë kaq virale dhe në rrjetet sociale. Vjen me sezonin e tij të 5 The Crown, familja mbretërore angleze që ka qenë në fokusin e këtij seriali. Do të kuptojmë se kur do të dalë ky sezon i ri dhe se çfarë ndryshimesh do të ketë, ku ndryshimi i madh normalisht është ndryshimi i aktores kryesore që bën pikërisht mbretëreshën Elizabeta të Anglisë. Por ka dhe shumë. A po shtypim për nga ndryshimi i moshës? Ndryshimi i moshës një, por edhe faktori i karakterit të aktorës që i afrohet më shumë pikërisht mbretëresës së Anglisë. Më kujtohet shumë ajo videoja virale, nëse ke parasysh, I miss the girl you were. A, do me thëmë, kjo mund të jetë një nga spoilat edhe të këti sezoni të rikë, që ndi qeni dhe kujtojnë se qëfar do të ndodhi. Prodhimi i sezonit 5 The Crown është duke u zhvilluar dhe bashkë me të vinë edhe fotot e vendosura të Elizabeth Debicki si princesh Diana. Dy fotot të reangazhime tregojnë Debicki-n duke dalë nga një automjet i veshur si princesh Diana me një turm rreth saj. Ashtu si pamja e hershme e fansave për aktoren, Debicki vazhdon të duket rënditëse e ngjashme me antarin e familjes së famshme mbretërore. Ashtu si sezonet e mbarshme, sezoni 5 i The Crown tani do të shfaqet me një kast krejtësisht të rit udhëhequr nga Imelda Staunton si mbretëreshe Elizabeth II, Leslie Manville si princesha Margaret, Jonathan Pryce si princi Philip, Elizabeth Debicki si princesh Diana, Dominic West si princi Charles dhe Johnny Lee Miller në rolin e John Major. Ato do të shërbejnë gjithashtu si kasti i fundit i serialit pasi priten të kthehen për pjesën e 6 dhe të fundit të dramës fituese të çmimeve Oscar. Seriali aktualisht është gjithashtu i nominuar për 11 çmime kryesore në çmimet e ardhshme Emmy 2021, duke përfshirë serialin dramë të jashtëzakonshëm, aktori kryesor i shquar për Josh Consor, aktoria kryesore e shquar për Coleman dhe yllin e njohur Emma Corrin, dhe aktoria jashtëzakonshme dytësore për Gillian Anderson, Helena Bonham Carter dhe Emerald Fennell. The Crown vjen nga krijuesi i shkrimtari Peter Morgan, regjizori Stephen Daldry dhe producenti Andy Harris. Që nga debutimi i tij ai ka fituar një sër çmimesh duke përfshirë 3 çmime Golden Globe për aktoren më të mirë Claire Foy, Olivia Colman dhe Emma Corrin. Sezoni 4 mori gjithashtu çmime të shumta duke përfshirë dramën më të mirë, aktori më i mirë, aktoria më e mirë dhe aktoria më e mirë dytësore.